E kupton ku është? Cili? Kristi dhe ai Roger, çka ke interesi kish të rrinë në lojë deri në fund? Për ty. Pyeti më. Pse si pyet? Jo më po të pyes ty. Pse nuk i pyet ata? A do me tregu interesat e tyre? Po jo, mor burrë. Po ç'a do? Mos e na lë. Ç'a halli ke? A që gjë më vllai? Ç'a meraku ke? Si ç'a meraku? O vlla, unë i dola zot fjalëve të mia. Kur e pashë që grupi i verdhë dhe tjetri ishin skualifikuar të dy, ti nuk duke e marr fjalën tënde me besim, që grupi i verdhë e ka mbyllë lojën, apo? Atëherë. Po pse po hezitoje kur ne të thoshim kështu? Jo, kush jeni ju më? Kush jeni ju më? Unë duhet të konfirmoja ça në ça faze ishte loja. Po, kur loja u konfirmu, pra, për ty çdo fjalë e Malit është kështu, fjalë. Kur loja u konfirmu, le më Malin o burrë se s'ke ti lidhje me Malin fare o burrë. Si s'kam? Kur loja u konfirmu, pa ik o Tan tani se ti je njeri që të tëra ti vetëm ti nuk gjykohesh dot për të folur o burrë, o Tan. E ne të kemi majt si si personazh gallatë o burrë tash, mos ja fut kot tani. Pa le tani se s'do të marrim, s'do të marrim mend ty tani për gjërat që thua. Pse kaq idiot që kam unë? Po tani nuk të them ato lloj fjalësh. Mbaroj pra. Nuk të them. Do të vazhdoj prapë ti. Nuk të them ato lloj fjalësh. Do ta thellosh më shumë këtë pjesë. Ato fjalë ti thua për veten nëse i ndjen. Po unë jo, jo, një tjetër. Do të thonë unë që kam këtu Lolo sipas teje, dhe pas ke majt. Nuk e di ça je. Pas ke majt si një personazh gallat të mirë, me zemër. Jo me një logjikë super të mprehtë. Kështu të mbaj unë. Si logjikë? Po logjikën e ke ti, tani ty më logjikën, se e tregove. Tani e ma lë mua logjikën. Po. Unë mora vesh se grupi i verdhë kishte dalë. Jo, jo, logjikën, unë, ore, pse ti këtë konsideratë pas e pas për mua? O tani. Jo për Lolo, këtu, për Konsideratën, konsideratën për ty unë kam atë që ti ke ndërtu vetë. Jo. Ça konsiderate ke ndërtu ti, atë kam unë. Po ku e di se kam ndërtu? Po e di se këtu kam qenë me ty. Po ti, a kemi bisedu bashkë? Po patjetër që po. Po unë s'e meritoj të ma thuash ti këtë gjë, sido që të jetë.